Përshëndetje, përshëndetje, mishë të dashur të fundjavës, mirë se po takohemi edhe këtë djelë. Përshëpërsoj që djekë një pas një ditë të bukur edhe sot po juroj një ditë të mbarë. Si gjithmonë kemi shumë sa në studio, ku dhe të flasim së pari për një ndër eventet që po organizohet tash e sa vite për balën shqiptare organizuar nga Djeza Kulgeci. Dhe të kemi të ftuar kryetarin e komunës vushtris, Pastaj në kronikën gratë apo burat dhe të flasim se kush rezikan më shumë. Po ashtu edhe genta e tina janë përkujdesur si gjithmonë që të sielin rëfime, storje, mjaftë interesante. Si që të sejka të filloj me balën shqiptare, të në studio e kam të fëtuar halën ti me më të dashur, një dhe të vetëmën, djelë zakojt gjeti, në djelë zamirë se erdhe. Mirë se gjeta. Falim deri që gjete kose, e di që këto javët e fundit e ki shumë të ngarkuar me organizimin e balës shqiptare. E vërtet, por gjithë mund gjej ko për mbesën time dhe për televizionin të gajgjini. Një që sa vite janë mbo që... në 2005-ës, kemi hi veç gati një dekad, mm -hmm. për është viti i shta që po pasi që e patëm një pauz për shkak pandemis, mm -hmm. kështu që kjo është organizimi i shta i balër shqiptare, i cili e këtë vetë dhe të mbatë në Emerald Hotel. Vecë, po bësë që i keni afru ato, procedurat përgatitit? Po, pjesën matë madhe po, kërësisht atë pjesën e programit artistik e cilë është më i rëndësishme edhe më i vështiri me u, u bo bashkë, mm -hmm. mirë po tani më veç jemi mësu me një një tjetërin, ja kemi mësu krejt të qëfar kërka më balo shqiptare, sepse vërtet për një ko shumë të shkur, për dy ore gjysë program, ka shumë ljaramani, ka shumë program të pasur, duke fillu nga baleti komptar të të në krye me behia, komedien, pas taj me muzik, ansamble të ndryshme që kemi valtar për mi 50-60, tani më asë nuk e di se kemi shumë të ftuar nga gjitha trojet e Kosovës edhe uh, Shqipëris. Në uh, në udheqen kuptoj gjithë të mund të dilaver kryezivt, i cili që herë e bëm punën e mrekulushme, edhe ka fjallën kryesore në fakt se balo shqiptare, pa gjitha ato vale, ato koreografit bukura, nuk e kishte pas vlerën e njëjtë. Pas i ka muzikë, uh, Asimi, gjithmonë fillon, Asim Gashi. Uh, por, gjithdo vetë kemi një gërshëtim tasaj asaj populores dhe modernës, mm -hmm. si vjetë e kemi mentor Haziraj. Vjetë ka qenë drena bazi, kështu që si vjetë e kemi mentor Haziraj, një këngtari më rekullushëm. Asimi të ashtë sa vite, nësë nuk a bëjë gjithë ka qenë shumë i hapur me bashkëpunu edhe me shumë pjesë e balës. E vërte, pre vitit par, asimi në kam mik dhe e kemi pjesë të ekipës, mm dhe -hmm. të të është pjesë e ekipës balës shqiptare, si edhe Dila Verkruziu, Alketa Gashi, që gjithë me moderimin e saj, mm -hmm. vërte, i jepë shumë rëndësi madhështi i shqiptare, e gjithë atat të tjerë që besoj që tash gjatë intervjisës do t'i përmendim. Për përmendim edhe, edhe pse janë të shumë të edhi, bashkëpunëtorët e tu ndër vite që gjithmonë kanë qenë afertje edhe jo Ta. ke besu punën plëtsisht. O, shumë e vërtej, do të të prefilimit balës, një ndër njerës të kryesor që ka qenë, ka qenë zoti profa Dilaver Kryezio, mm -hmm. Cilin, me cilin kom pas bashkëpunim që shë vogër, sepse dhune kom qenë pjesë ansambli ti, uh, pas taj Asime Gashi, Alketa Gashi, do të të këta kanë qenë që shë prefilimit. Uh, Ideja ime është e ka hershme, për një balot të til, tani më që është bëtë tradicionale dhe më vjen mirë se qëlimi është arrit, po i shohim në përgjësi dhe në përklipet të ndryshme, edhe jashtë kur po dalin rinia, kam fillohu me i përdor këto detajet nga veshja komtare, mm -hmm. një një veshje që vërtet jo përshka këqemi një shqiptar, po është shumë e pasur, me më, më thënë që është një ndërveshjet ma të pasura në botë, me dizajne dhe lera që ka. Dhe të thëtë ku me ditë sa balo mi organizu, ne nuk dhe të arim të ato veshje qytetarëshet bukra nga rajonet të ndryshme, që se cila për tyre ka dhe një historit veçant, që gjdo herë në balo këtë histori e të regon Zoti Dilaver Kryezio, uh, jo duke e zgjatur shumë, mirë po në gjdo veshje pak më interesante e të regon nga të cili rajon vjen, pse është kjo veshje kështu, do të thotë për çfarë arsye, kushtet e gjitha këto. Edhe si vjet kemi më pas mjaft mjaft program të ngjeshur, të pasur, mm -hmm. uh, por besoj që ju do të jeni me kamera dhe do ta shihani. Po, pa dyshim që pas taj prej pas balës, do të kemi edhe një storje të përmbledhur në pika të shkurtra, përshka kështë ka shumë shumë momentet bukura aty Shume që nuk vërtit. bën me, me ik, Shume po vërtit. prej që e mbaj mend balon, zakonisht edhe të këto parashitjet e veshjeve që i bën profesori Dilaver Kryezio, ka edhe persona edhe në mosh, ko gjatë të shtyrë po, që vim prej rajoneve bukura, të ndryshme. Kjo është e bukura që janë shumica blek uh, herën uh, para dy vite, tri vite, në fakt, uh, ka qenë nga ansambli rrugov Kosova, mm -hmm. tash më indjerë, se tani e ko marrë vërë që kishtë ndru jetë për fatë keqë, një njëri vërtet shumë zëtni, dikun ofër të dhetave, edhe ka ardhë matë shpatën e vjetër edhe ka valzu atë valën e rogovës, ta man atë valën e vjetër dhe vërtit ka qenë një emocion i veçantë, ka valzu bashkë me bashkëshortën e ti. Po them, edhe si vjetë kemi të moshave të ndryshme, të ansambleve, të rajoneve të ndryshme, nga Shqipria, nga Malizi, gjithë janë tëftuar, por që ka është edhe diqka tjetër duhet të ndalë me veçantën, është ta si vjetë mm -hmm. përveç që gjdo musafer e respektuar kodin e veshjes që shumica pëtyre, mështem të gjithë, ka ndonjë një detalj të veshjes komtare, unë si vjetë kom pregadit bashkë me kimetën e tjara butikut, ajo mi ka bo pundore, pasi që ajo ke pa të veshjet të tradicionale që vërtet të preferoj me shku me vizitu në Prizren, mm -hmm. ishte fenomenale, se gjithë të gjë e thurë ndorë, edhe vërtet një veshje te e bukur. Do të thotë shumica veshje tradicionale, po po e shoh ftesën këtar në një form pak, pak më ndryshe. Pak më ndryshe, normali kemi dhe ato elektronike, po. sepse nuk kemi mundësi gjithë vetë ja dërgojmë, por kjo është një ftesë, mirë tash këto në televizion s'po duket e hekuros nëse ju shkani atë në çan, po s'ka lidhje. <laughs> është me një ftesë. <laughs> po i ka gjitha informatat si ftesa mm -hmm. elektronike, edhe këtu poshtë ka vëmendje, kjo ftesë mund t'ju shërbejë për të vallzuar. Mësme, mundet edhe me palos me shkujt muin me përdor kështu si aksesor, po. edhe pas taj mund të përdoret për valzim, sepse Shami kuqe ka shumë do me thonje në traditën shqiptare, mundet mu përdorë edhe si Shami, se është mjaft e gjatë. Kështu që e kemi bërë dyqka më dveçantë. Um, Pa tjetër që nuk mund t'i anashkaloj ja edhe me qëtë balës, të cilët duke marë parasysh që balës gjithdo vetë është vëtë me ftesa, me musafir të ftuar, dhe gjithdo gjë është themi ashtu papages, sepse mm -hmm. në traditën shqiptare, kur efton një musafir, normal që nuk mund të ta, aftosh musafir dhe të detyrosh të them ashtu me pagu, sepse kemi pas të ideja pëse nuk po ishit një ftesa, të tjera tjera, si në shumicën e balove që organizohen jashtë, mirë po tradita shqiptare e ka këtë. Uh, për i gjithë kjo, dhe të të kjo organizim është mjafti kushtushëm, por që me qëtë e balës, duke fillu nga ushqimet, mama mantia, që vërtet e ka një ushqim shumë të mirë të sheshëm, kështu që rrujën e për atë natë, një dy ditë mëshani edhe... Direk direk po, direkt për emisionit e lodhur, kështu që direkt në balë. Po, emisionit në, në balë. <laughs> Mbërsira shumë të mirë, pas kemi shi wine, verërat të ndryshme, mm -hmm. kemi um, alkaline ujen, lëngjet natural, dhe të të kërësisht jam prodhime vendore. Bylmeti pa tjetër nuk ban me mungu në sofra tona, mm -hmm. është ice magic, me ka halal food, me mishra, ata që hajnë mishin, uh, dhe të të janë prodhime vendore. Një farë mjëre edhe promovohën prodhimet e mirat shishme që i kemi mm -hmm. vendore, këto ushqime, por në të njëtën ku uh, na uh, letësën dhe neve, organizatorve që gjitha ta mësafir të knaqen me vale, me program, për pa tjetër edhe ta shiojnë ushqimin e sheshëm që e kemi. Në është ta pak ma shumë kalorik, po në këto ditë ftofta, Ja vlem, po, edhe i hargjojmë duke vazu, <laughs> po. se e mira balës është që gjithë musaferat qysh në hyrje veç e kanë atë energjin po. për me vazu, pikresht përshkak që nuk ka të avolina, musafirt nuk janë të ullër, janë disa <laughs> sofra të ekspozuara aty përshka kushqimet edhe përshka këvaltarve, por kryesisht janë gjithë në këmpë, shoqëron me zveti, kontaktet njëri me tjetërin, ka njërës të cilët edhe ndrojnë kontaktet dhe qoftë punës, biznesit apo tjera, por sekret e mira e kësaj është që ajo energjia e bukur nuk më nga në qysh në fillem. Mm -hmm. Po pësoj që e cek e shumë mirë që në traditën shqiptare nuk mundesh është me eftu dikane edhe me i Absoluteşt. kërku pages <laughs> ose diska. Shpresoj kjo nuk kamë nga u bo si kur, tash, se cili populli ka ato dvetat, po mm -hmm. absolutesht nuk kur nuk e kisha mendu që ftesat për balo shqiptare të shiten edhe të e marë parasysh që vërtet vende nuk kemi shumë hapsirat më dhadhe, jemi shumë të kufizuar me musafir, ndoshta maksimumi mund të iftojmë 400 persona, mm -hmm. por që me ushit, jo. A jetu, dash me shku në e kon? A <laughs> lu <Ajo> armi? Mu <laughs> që tash. A lu ushku më. Falim dhe Dhe me kështë ka që po dha. Përshka këtë ftesave, edhe, a ke pas raste që ndonjëherë edhe kanë ofru me blej Po ka pas raste, për kreshtë njëherë kër e kimi organizunë në sves hotel, ka pas raste që kanë antira të e kretë, por ftesat veç kanë qenë të shpërndara. Uhum. Kanë qenë edhe disa ide dhe në grupë, se nuk po i shesim e tjera atjera, por vërtet do t'i hu përmendimin tem, gjithmonë po e cekje përmendimin tem atë feri kisht hu për vlera balës shqiptare. Falë zotit, i kemi me qëte balës të cilët e përkrahen edhe një farë mënyre bëjnë uh, pagesën për gjitha ta musafir, sepse i gjitha i ushqem, gjitha topie, uh, gjitha i organizim uh, mund të bëhet i tjil falë tyre. Përveç balës shqiptare që po organizohet të ashe sa vite, apo me ndonë që bëjmë mjaftueshëm si popull për me i rujtë traditat edhe vlera që i kemi? Për i kresh qëllimi kur kom fillu si ide, kjo ide është e ka hershme dhe të, të e, shumë vite ma herët para se me fillu balo, e, ka qenë që për me i rikëthy, me i rikujtu e, vlera traditën tonë, si do mos të e katatarinjë, sepse në televizionet tona shumë pak shep emisione për trashigimin mm -hmm. uh, kulturore, tradicionale të shqiptarve, por e kom vrej që nga balo ka thash edhe më herët uh, shumë uh, njerës që edhe në përklipe i shojme, kemi po adhe rita orën para tri viteve, mm -hmm. ma të kostum shumë të bukur, uh, pasaj kemi po apas edhe këngtar edhe artistë të uh, vendor, që po i përdorin këto detaje të veshës komtare, nështë ta në të kaluarën ka qenë jo in me vesh një majic të kuqe, me një shqipojnë, kur jam fesat, e u konë shumë in nëse ke vesh një flamor të shteteve të huaja, tash që nga balo e shohim që jem bo edhe ato um, pjesë e modës, po e që e ja, ashtu. Um, Në përgjësi, atë që kom dasht, me që ja kom dal, por ka, ka nevoj e ndërshom e di që tash në këtë kod fundet edhe Ministria e Kulturës i kishtë organizu një dytrin gjarje që kanë të bëj me trashegimin e shqiptarve, të tërëshkimin kulturore. E dim që gjatë pandemisë, balë shqiptare nuk ka mujtë me u realizu, a ke pas shkrime, kërkesa, se kur tash mas hapjes, kur kam e organizu? <gjit> Vjetë ka qenë interesant si jemi mi hapë në Mars, mm. na kemi qenë të parë që kemi bu një një organizim të tjil me mbledhi edhe ka qenë vërtet uh, për njerës ka qenë shumë diqka e duhur se të mbyllur një ko gjatë, në pak një ko gjatë, një vjetë e diqka që nuk ka pasë organizime mm -hmm. kështu me umbledhë më shumë njerës, por uh, dhe të uh, ishte koha vetëm 3-4 ditë neve që patëm të saktu datën, por shpresanim edhe rezikum që me bua datë, më zga bufësha ka qenë 17 apo 18 marsi. Mm -hmm. Dhe ato dhe të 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 u hapën uh, lokalet edhe gjitha këto për njerëz më shumë dhe të të, të Kemi pas dikun 250 persona, por mm -hmm. që sala ka qenë mjaftë e madhe edhe nuk i kemi thuj ato regula që veç kanë qenë, sepse regulat e ndë vazhdanin. Po ka pas uh, për disa njerë që kanë shkrujt, por uh, përgjigja ka qenë vërtet, të me absolutisht mm -hmm. ka qenë pak pytja e absurde, për balo po. kur ne e kalonim krejt uh, bota, e kalon të një fazë mjaftëran, por njerëzit në atë Po, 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 njerëzit në atë kohë, në di në atë kur uh, asas dy avë nuk ishim të mbyllur, fillu njerëz shumë e vujt për kafën e ndoj një kafiqit. Mm -hmm. Unë të tjë të edhe që nuk kam dojlë fare, fare, është uh, që e isha kafën në Balkan <laughs> edhe me juve folësha në përmes uh, vajbër edhe interesant, nuk më um ka mungu, ndoshta që nuk jem fërtepi i këtymve. Por, e di që kur organizu balo, kretë njerës kanë qenë shumë entuziast, jenë knoq, uh, nuk e di a ka pas përsëm për aty që ka dojlë pa po tham, pat atë energjim pozitive, si ju kishtë mungu, ju kishtë mungu edhe këto ahengjet, Balo dhe e kryon një një pami vizuali e kështu shumë bukur, kur ishe gjithë personat që për një me kanë ka energji për i vetës, jo veç për me bo atmosferë, por edhe me veshjet, me duke në tyre që zakonisht për përsej që e respektojnë të gjithë kodin së lem, edhe me ndo një detail këmëtar. Shumica janë, po them, shumica, sepse nuk më um ka ra në sytë dikush që nuk e ka respektu, mm -hmm. sepse ka shumë njerëz dhe hapsira është e madhe që uh, ka raste kur unë njerëz i përshëndese, pjorë shtatë dhe në gjysë e bëj pritjen e musafirve, e bëj ma ty para deres, mm -hmm. ashtu që e dënë tradita tradit, po. jonë, uh, por pastaj, normal që mundohem të jem aty tek uh, pjesa e nxarjes, dhe të të alketa, uh, të valtarë, uh, pastaj taj jem uh, gjatë gjithë kohës për me e shiku më barvajtje në skenarit, si po shkanë. Dhe shumë pak më me me u knaqë, për e thema ashtu mm -hmm. me musafir. Njëjt është ajo si kur dikush kur organizonë dorsën. Bjenë po. me gjithë me bisedu me full, për nështë në moment nuk e registranë. Pasaj kur i she fatat, sepse bëtë vërtet edhe ditve, pasi që të përfundon balo, bët virale, gjitha fotot, videot, mm -hmm. tag këto, edhe pasaj e, e shodikon, thamua, ka qenë Lorinda, po. a, ndështë ta jem fotot të pinsedu me lorindën, por në moment është a e lodhja, e stresi, stresi lodi që është mëse kuptushme. E, a ka pas raste kur ndoshta nuk e ke njofë dikën do një tëftuar që ka në ardhë edhe pa aftesa as elektronike? A, ka raste kur për shambull kemi ftu x personin, njërë zyrtar, kërësisht, edhe mm -hmm. aje ka konfirmu, aja apo aje ka në konfirmu për veti dytja apo e treti, edhe kur ka në ardhë kanë qenë me, me më shumë njërë, gjë që a, nuk ke që të bësh, edhe pse po. gjitha i kemi në lisa, sepse kërësisht njerës që vinë janë njerëz ftyra që i njohem, por ka të tilë që edhe nuk i njohem, ka njerëja ljo fajnë edhe me i veshjes, po. sepse edhe ka po më ndaj ti mund është marrë me një shoqe, sepse ftesa nuk është vëtëm për një person, mm -hmm. gjithë mund është kënë qiftë, dhe unë të një ty, mirë po musafirë është në emrin tëndë, mm -hmm. por ka rase që ka njerë që i njohë mirë, por vërtet vërtetat na duken shumë bukur, po. edhe lodhja i me pak edhe mund mos me i njohë. Kemë ndu të një me abo vetës ndonjë pushim pas krejtë të organizimit bukur me përmbyllë mirë? Uh, pas e tash edhe pa ku apoftofë ndo një malë, ndo një fundjavë po, në malë, Malin unë e Malinu në kështu nuk e, e anashkallohi malinu nësë një herë, sidëmës ato bjeshkët e rrugovës mm -hmm. që vërtet i dashorohi edhe të edhen që sarko a mundësi i shkoj, pa varsisht a kam ndo një organizema apo diqka, sarko kam kot lirë, shkoj vikendeve, edhe këtu dhe të ndalim që pas taj ekipës time ja kom bë një dhuratë, mm -hmm. uh, a lo nuk e din, tash kanë me marrë veshto, të luna, janë në bogaj, disa vila, luna, vila, vërtet janë shumë të mira, janë shumë familjare, edhe kur dë njeri vërtet mu që ka një pamje fenomenale, ndoshta që unë shumë i dua të bjeshk, por edhe kushtet janë shumë të mira, kështu që gjithë grupi, jonë, ata që i përmenda më herët, janë tëftuar e kanë dhurat premie. Ska me javlejt lobe e këtë rejallëve. Edhe atjena me vazhdu po. <laughs> valën <I> <laughs> e rrugovës. Me vazhdu, po. Me vazhdu. Je eftu me që dënë. Po një atë, mas misionit. <laughs> mas emisionit, normal, normal, mas misionit. Mas jemi të emisionit, të ashe sa ja vetë se ke fillu edhe me emisionin të ndunja ma zhia që e di që po sa vite. Po besa për jetë parë të ju e kom lajmë rrugë. Po, të ashe sa vite vetë se e ki pas në, në sirtarë, thëmë, ashtu si si projekt. Si po shkonë, si është prit për publikut? publikot? A, mirë shumë, ato emisioneve që janë gjiru gjitha, e kemi mm -hmm. bo montajën, a, tani një vëtëm po transmitohen. Ashtë a, emisioni gjasht a, që do transmitohet, më përgjësi është prit shumir, duke marë para syrë që dhe proni është televizion i ri, mm -hmm. por më përgjësi është prit shumir, edhe komente shumë të mira ka dhe në ta kufirit të këmëm Shqipria, mm -hmm. se a, nuk ka shumë para disa dite që më tjerën për disa intervisa, normal në Skype, se e kam të pamundur me uftu, dhe e kam pritë shumirë, se është vërtet emision, jo që është imi, por është emision më i veçan të them në atë aspektin që është shumë i lërshëm, është shumë spontan, mm -hmm. ti ke qenë pjesë, ke qenë musafire, është po. shumë spontan, kërësisht flitet për jetën e shëndetshme, e gjithë gjërimi, e gjitha ajo bised me musafir, ushtrimet, kuzhina, zhvillohen në ambjentet shpizë, të të në mm -hmm. shtëpin time, i pres musafir të ashtu si e dënë tradita, po. edhe um, vërtet është shumë spontan. Um, ka shumë gjonat bukra, recetat mirat shpeta, jeta dinamike që e kemi tani, por nuk në lehen shpesh që më ushty shëndetshme. Mm -hmm. Aty janë disa kshilla që si mund të pregadisim ushimet shëndetshme, të bëjmë ushtrime, por që nuk në marrin shumë ku. Përmendet që është mjaft spontan, e di që kur ka pas ndonjë një ndërhyrje gjatë gjërimeve, ke thonë që nuk kom qef me, me e prej në montaj, shumë që me, vërdet, me qenë sa mas montanisht, për shkak që edhe bën në ambient uh, të shtëpis, ku ka pas edhe zhurma ndo njëherë pre, prej shimbje. Bilem po... në misionin të kanë qenë do a mjeshtër të bu bam bum bam bum, por që është normali, sepse këtë neve në ndodhin bilem dhe në vikend, dikush në i kush i diqka me, me ndru në shtëpi edhe dëgjohet, bilem adet vërtet është dëgjohet shumë ajo zhurma, që na pak pritëm, por vazhdume dhe kërë e këmë parë montaj dëgjohën ato, por nuk na pengojnë. Unë e ti kemi kemi vazhdu. Ka pas edhe shumë për. rase kur uh, me musafire diqka kemi fillu me, me qesh pak ma shumë, ose kemi bu na i gabim na i lapsozën në fjallë, uh -huh. por nuk i kom largu, ka mujt me largu, se thash, unë kom qenë pjesë montajës, montajës, ja tash, uh, edhe nuk i kom largu, sepse janë të lezeqme të ke funet një është rale, na nuk jemi të pagabushëm. Edhe kret ajo, a, aj spontanitet, aj naturalitet në emision, nështë edhe i ka bu njerëzit që më shumë për veti. Se mm -hmm. vërtit jemi ata që jemi. Normal të duke i largu disa gjana, se nuk mund është të kur e din që në publik transmiton emisioni e më shikote dhe prefmive dhe po, mundosh gjithmonë me qenë pak ma parë që kërësisht, po them, ka gjana që nuk më kam pëlqy të vetja ime, mm -hmm. por i kom lonë ashto. Për shambull, ka pas raste kur nuk më ka pëlqy diko ndryqimi, gjithë që kemi mujt me regullu, me prej, po e kom lonë ashto që farar, sepse këta jemi... Për lidhët kjo edhe ma të pjesën e naturalitetit, tu e di që je një person që je gjithmonë pro naturalitetit, vetëm të bukurës, gjithë të mire, vetëm naturalit, qoftë ushqem, qoftë pamje fizike. <laughs> Unë e që e bukura vetë është naturalja. Mm -hmm. Ajo perfektizmi për mu nuk është e bukura. A, qoftë, ja, kjo lule, këto është pak e thame, po është naturalje, edhe vërtet është është, ka gjallëni, është të ndryshe. Nuk është që jam kunder të këpersona tjerë të cilët vërtet ka ndë një defekt edhe të funit për këtë arsye egzistojnë këta mjek, por që kryesisht askush nuk ka dëshirë me u plakë, Por nëse njeri është i kënaqën me, me aqfar ka, me familjen, me jetën, uh, ljumëtorin jam e sigur që nuk mune të me gjetë vetëm në pamjen e ti. Mm -hmm. Ka shumë njerë që kanë intervenu në pamje edhe duke mëse perfekt si Barbie kukula apo keni, <laughs> por që prap nuk janë, janë të zbrastë në branda. Kështu që onë gjithmonë e cekje që ljumëtoria është për branda teje, mm -hmm. shkën dikun me na i me ditonë, kënaqësh, nesër edhe ato rrullat që të dalin në fty kanë me qenë shumë okej okay me ty, pasi që kjo është procesi i jetës. Po, pa të Javën e kaluar, tu kanë gjallë edhe disa kujtime të bukura dhe prej viteve të kaluar. A ke qenë pjesë juris edhe një ditë ke kaluar ah, me vajzat e Miss Earth? Besa dhe ju keni qenë aty, televizioni juj. Po. Televizioni të gajini. Po, um, une zakonisht në këto uh, gara nuk më përqen të jam pjesë juris, mm -hmm. sepse është shumë vështirë vërtet me zgjedhë më të bukurën apo më të miren. Um, qëfar do gara që ofshin. E si do mos të kjo pjesë e misit uh, është pak e ndjeshme, uh, por uh, mendoj që dhe pjesë të antartë tjerë të jurisë kanë qenë vërtet shumë profesionistë dhe mendoj që e kemi gjithë vajzën e duhur, e cila do të na prezentoj në Vjetnam, mm -hmm. uh, në Miss Earth në Vjetnam, do të të mba atë atje. Ja? Ka qenë organizemi lëzeqëm, uh, këmdo është me përkroa mikun të më blodinin, Uh, sepse ka kohë që më fëtën në përkëso uh, organizime gjitha këto, edhe këtë vetë deshta me përkra pasi që ishte hera e parë uh, për të për të organizuar një një ngjarje mjaft madhore sepse atë licencën që kishte marrë është pak problematike gjitha këto, kështu që përkraja ime ishte me atë isha prezente në juri, por vërtet nuk ishte as pak e lehtë. Mm -hmm. Ljelzat është tunën vetë se do shihemi bashk edhe me televizionin duka gjinit do t'jemi në, në balën shqiptoareve. As, as njavë? As njavë, po. po. <laughs> Kështë që gjatë javës jo edhe ne do t'jemi duke u përgatitur bashk me ekipën për me uh, qenë pjesë balë e balët shqiptarët dhe po të falenderojmë që nuk në harën asë njërës të televizion. Absolutisht, uh, unë një mirë pras, uh, pak ti mërni edhe ato në gjarjet bukura që kanë me ndodhë. Mm -hmm. uh, ka dhe shumë gjanë atjera të cilat nuk i përmenda, sepse kanë me qenë pjesë e befasirë disa artist që kanë me qenë aty, mm -hmm. është befasi për vetë ata. Për këtë arsyre, nuk uh, po ata mundësi me i përmenë gjitha. Sa konë është dhe ishë përblenë? Po, gjithë gjitha... ka mirë njohje për artist mm -hmm. tanë, uh, njerës të cilet kanë kontribu për artin, për shoqërin. Uh, e kom cekë edhe disa herë që nuk ka të bëj këto me morë, se ka njerës të rritë të cilët vërtet kanë kan bo një punë të shkëllqyshme mm -hmm. edhe ata shpërblehen, Por që kryesisht janë njerës të cilet me vite tana kanë bo për artin edhe kulturën tonë. Uh, edhe njëtën kohë juftaj jo ju vëtë me punë, po juftoj edhe me shiju krejt të mbramje. Pëllim derit e shihemi prapë se shpejte. Pa tjetër, <laughs> me shamit kuqe. Me shamit kuqe, tash po e marum të kam gati për i tash. <laughs>